Përshëndetje të nderuar shikues, jemi takuar në minutat e editarit informativ në RTS Gjirokastra ku ndër të tjera sot do të ndiqni. Drejtoresha e përgjithshme e UNESCO-s, Audrey Azoulay, e shoqëruar edhe nga Ministrja e Mjedisit Mirela Kumbaro, ka vizituar luginën e Vjosës. Ministrja Kumbaro tha se po shihen të gjitha mundësitë që Vjosa të jetë pjesë e pasurive botërore me statusin rezervat e biosferës. Turizmi po rrit kërkesat e banove për blerjen e shtëpive karakteristike, këtë fakte pohojnë agjensitë imobilare që operojnë në Gjirokastër. Vetëm në 2022-shin në lagjet e sipërme të qytetit janë bler nga vendase të huaj 10 shtëpi të cilat po përshtaten për bujtina familjare. Banorët e fshatit Toçnë me Maliaj po vuajnë mungesën e ujit të pishëm, ata thonë se kjo gjendje është prezente prej 30 vitesh, ndërkohë që kërkojnë zgjidhjet e këtij problemi etik. Luftëtari nuk ka mundur të sigurojë një fitore në përballjen me Elbasanin. Me këtë humbje, luftëtari zbret në vendin e 5 të tabelës me 22 pikë, ndërkohë që të dielën do të udhëtojë drejt Maliqit për një rezultat pozitiv. Ju njohim tani më gjerësisht. Drejtoresha e përgjithshme e UNESCO-s, Audrey Azoulay, e shoqëruar edhe nga Ministrja e Mjedisit, Mirela Kumbaro, ka vizituar luginën e Vjosës. Ministrja Kumbaro tha se po shihen të gjitha mundësit që Vjosa të jetë pjesë e pasurive botërore me statusin rezervat e biosferës. Lugina e Vjosës ishte një nga destinacionet e vizituara gjatë ditëve të qëndrimit për herë të parë në Shqipëri të drejtoreshës së përgjithshme të UNESCO-s, Audrey Azoulay. Pikërisht prej andej, Azoulay dhe Ministria e Turizmit dhe Mjedisit Mirela Kumbaro zbuluan se Vjosa dhe degët e saj do të renditet në pasuritë natyrore të UNESCO-s. Kjo ishte edhe arsyeja pse o preferoi të shikte nga afër këtë mrekulli, duke vlerësuar si moment krejt të veçantë. Travailler ensemble sur les questions de patrimoine culturel. Kjo është vizita ime e parë zyrtare në këtë vend të jashtëzakonshëm si drejtoreshe përgjithshme e UNESCO-s. Një vend që tashmë ka një historik të gjatë bashkëpunimi me UNESCO-n, veçanërisht kur kemi punuar së bashku me ministren lidhur me çështjet e trashëgimisë botërore si dhe trashëgimin jo materiale shumë të pasur, por sot është një moment tepër i veçantë të jemi këtu. Në luginën e Vjosës, që është një trashëgimi natyrore e jashtëzakonshme që është ruajtur. Sot ne po punojmë së bashku dhe po mbështesim këtë iniciativë të qeverisë shqiptare nga njëra anë për të mbrojtur këtë luginë, këtë lume dhe gëzimet e tij të jashtëzakonshme, njëkohësisht për të mundësuar një zhvillim të qëndrueshëm që kjo pasuri të trashëgohet për shekuj e shekuj me radhë. Besoj se kjo është ambicia e qeverisë shqiptare duke e rritur nivelin e mbrojtjes në park kombëtar dhe për këtë arsye UNESCO është e gatshme të jap mbështetjen e vet edhe për të klasifikuar si rezervë biosfere e ndoshta edhe ndërkufitare një ditë në bashkëpunim me Greqinë. Kjo është logjika e së ardhmes, të dim të krijojmë mënyra për të garantuar një menaxhim të qëndrueshëm, që të ketë një të ardhme për të gjithë ata që jetojnë këtu, por edhe që të mbrojmë këtë natyrë të jashtëzakonshme. De savoir inventer des dispositifs. Jemi pra afër luginës, afër lumit, pikërisht aty ku del Drino nga lumi Vjosa, dega më e rëndësishme në ujin e ftohtë. Bashkë me drejtoreshën e përgjithshme të UNESCO-s, Audrey Azoulay, dhe për një projekt për cilin kemi nisur bisedën që në Montreal në COP15 të biodiversitetit. Vjosa me të gjitha degët e saj, Bënçën, Shushicën dhe Drinun, është një ekosistem jashtëzakonshëm i florës dhe i faunës për cilin kemi vite që flasim, shoqëria civile, komuniteti, politika, edhe sot jemi gjithë bashkë, jo vetëm për të përmbyllur një proces shumë të rëndësishëm të studimit të fizibilitetit të bërë vitin e kaluar dhe që së shpejti ta shpallim park kombëtar me vendim të qeverisë, por për të shkuar më tej në ambicjet tona, në një park ndërkufitar me Greqinë, puna për cilin ka filluar, por edhe për të filluar një proces të regjistrimit të lumit të Vjosës dhe të degëve në pasuritë natyrore të UNESCO-s, si një biosferë të veçantë me të gjitha veçoritë që i ka dhënë Zoti, por edhe me atë që i ka mbajtur dhe ruajtur natyra. Turizmi po rrit kërkesat e banorëve për blerjen e shtëpive karakteristike. Këtë fakte pohojnë agjensitë imobilare që operojnë në Gjirokastër. Vetëm në 2022-shin në lagjet e sipërme të qytetit janë bler nga vendas dhe të huaj 10 shtëpi të cilat po përshtaten si bujtina familjare.
Shtëpit karakteristike në zonën muzeale të Gjirokastrës kanë qenë në vëmendje të banorëve vendas dhe turistëve të huaj për blerje në 2022-shin. Sipas agjencive imobilare, pjesa më e madhe këtyre ndërtesave janë blerë në gjendje të degraduar për t'i kthyer më pas në bujtina apo lokale. Kjo edhe për faktin se çmimi ka qenë më i përshtatshëm për xhepin e tyre. Për sa i përket shitjeve të pasurive të palueshme, për vitin 2022 në qytetin e Gjirokastrës, kërkesat më të mëdha kanë qenë në zonën muzeale, lagjet Palorto, Bazari Vjetër, lagja Partizani, Dunavad dhe Merall. Faktikisht, kryesor, blerësit kryesor kanë qenë të huaj kërkesat, por edhe vendas. Shtëpit karakteristike kanë qenë në fokus të kërkesave, të restauruara po dhe të parestauruara. Të parestauruarat kapen një çmim goxha interesant faktikisht, por kryesisht të gjitha këto shtëpi karakteristike i kanë marrë për bujtina, hotele dhe kështu. Gjithashtu dhe zona poshtën 18 shtatori zona e re ka patur kërkesa për apartamentet 1+1 faktikisht më shumë dhe deri në 2+1. Të parestauruarat kanë patur kërkesa më shumë sepse dihet që edhe çmimi është pakës më i lirë. 2023-shi ka filluar me kërkesa për objektet e ndryshme, ndërsa lidhur me çmimin, bani theksoj se ndryshon në varësi të vendodhjes, por që kryesisht ka një rënje të lehtë të çmimit. Dhe zona lagja 18 shtatori ka patur kërkesat e veta për ambiente me qëra për pjesën e bizneseve, por edhe për blerjen. Më shumë për blerje janë apartamentet e kohës së parë, me fjalë të parë restauruara, që kapin çmimet faktikisht më të lira. Faktikisht kërkesat janë të shumta për blerjen e këtyre ambienteve, thjesht vetëm zona që bën diferencën e çmimit. Për sa i përket ambienteve me qëra, lagja 18 shtatori ka patur kërkesat më të shumta për ambientet me qëra, nga student, por edhe vendas dhe të ardhur që vinë. Ndërsa zona muzeale lart i ka patur të reduktuara pjesën me qëra dhe kërkesa ka patur më shumë për blerje. Ndërsa trendi për blerjen e një banese në zonat muzeale të qytetit po rritet ndjeshëm duke i përshtatur në bujtina, zgjedhjet për shtëpi banimi mbeten 18 shtatori dhe lagjet përreth qendrës. Shkurti po rrit rastet me viroza gripale edhe në spitalin e Përmetit. Bluzat e bardha të këtij qyteti thonë se çdo ditë paraqiten pranë urgjencës mbi 40 persona, kryesisht mosha pediatrike dhe ata të moshës së tretë. Edhe gjatë muajit shkurt në spitalin e Përmetit vazhdon të ketë një shtim të numrit të prekurve me virozat stinore, kryesisht fëmijët dhe moshat mbi 65 vjet. Mjekët bëjnë me dije se numri të prekurve ka qenë i lartë gjatë janarit dhe vazhdon të jetë mbi 40 vizita kryhen në ditë. Ndërsa mjekja e përgjithshme Valbona Lipe thotë se është vërejtë që të prekurit karakterizohen nga temperatura e lartë dhe probleme në rrugët e frymarrjes. Nga ana tjetër, ajo këshillon se nuk duhet të neglizhohen shenjat e kësaj viroze dhe ju kërkon prindërve të kontaktojnë më njëherë me mjekun specialist në mënyrë që të mos lejojnë agravimin e sëmundjes. Ka pasur raste faktikisht, në këtë periudhë kemi pasur goxha shtim të rasteve të virozave. Kryesisht grup moshat janë moshat mbi 60-65 vjet, si dhe grup moshat e fëmijëve, të cilat kanë pasur dhe komplikacione dhe janë dërguar për tek specialistë për trajtime të mëtejshme. Kemi goxha raste të shtimit të fëmijëve me temperaturë që janë kryesisht me natyrë virale nga si pasojë e gripit. Gjithmonë i porosisim njerëzit që të shmangin grupimet, aty gjithmonë të kenë kujdes për higjienën personale, duke pasur kryesisht edhe fëmijët të cilët janë në përkopshte në çerdhe, sepse aty vihet raste më tepër të shtimit të kontaminimeve me njëri tjetrin nga kontakte që janë fëmijët me njëri tjetrin. Raste me COVID janë drejt shuarjes. Do themi brenda këtij muaji vetëm një rast kemi diagnostikuar, kemi kapur nga testet me COVID. Banorët e fshatit Toç në Memalia i povuajnë në mungesën e ujit të pishëm. Ata thonë se kjo gjendje është prezente prej 30 vitesh, ndërkohë që kërkojnë zgjidhjen e këtij problemi jetik.
30 familje të lagjes Hoxhaj në fshatin Toç të njësisë administrative Qesarat në bashkinë me Maliaj për më shumë se 3 dekada vuajnë problemin e furnizimit me ujë të pishëm. Banorët të detyruar nga situata e krijuar e marrin ujë nga një çezëm në pjesën e sipërme të fshatit dhe i ngarkojnë me kafsh. Banorët janë shprehur për mikrofonin e RTS Gjirokastra se sasia e ujit që marrin është i pamjaftueshëm dhe i papërballueshëm për ata, duke apeluar ndaj organeve përkatëse të marrin masa drastike dhe emergjente për këtë çështje që është problematike për ata. Ne kemi që nga 90-a e tu, që kërësh ka qenë ujësia si para 90-ës, u përishe me zvuri dorë njëri. Ja, me lopat edhe me qërësa ndorë, bredhin, kemi një qezën publike këtu, pim 25 familje, na bje radha e kemi bërë me radhë për mos u përishu qefë me njëri tjetërin. Njëherë në 5-6 ditë, na bje radha, sepse janë 25 familje. Ca marrin natën, ca marrin ditën me ato lastikat atje. Po të vemi ta shikosh qezën atje, do habitesh se e djalëri do thuash, ku pinu i këta njerës? Atje spina s'kafshë, se ajo është e hapur. Me nëjë gomarë që kemi, vemi, marim ujë, ku të ketë, edhe e qojmë në shpi. Po mbajtë shpia me gomarë me ujë sot, në 2023-in, e shturbë. Do të lajmë, do të shplajmë, do të gatuajmë, do të bëjmë tëra shërbimet që kemi, dhe kur vjen puna, asë një. Jemi një vend që nuk ka vend i ujë që të dalë ujë. Kemi vitra, pa ujë, me kafsh, me gomar të ngarkuara me matara. Mi një qesën pinë 15 familje, 20 familje. Po sa shpenzime ka këto, një familje sa shpenzon. Ata që ka në dorë, neve i kërkojmë të nabien ujë. Dhe ka qenë, kishim plan që janë atë ko, që nabinin ujë në një markë të i lartë, da kam qishtë një fshati, që kishte ujë për dy vende, edhe hese do të abjem sot, do të abjem nesër, do të abjem sot, do të abjem nesër, po vete 35 vjetë që është bërë demokracia. Jemi në fshati më problematik për ujë. Me një pik ujë që ka atje lartë sa një cingar slims, janë 25 dhe 30 shpi. Hajde pritë radhën atje, logaritë sa e ka prurin ajo qesëm, e të funizoj këtu 30 shpi, 30 familje, me malë, me gjë, me pleqë brënda, me banja brënda, sot 23 e pa mundu, që kur prish sistemi që i la amonizmi, depot e ujtë më thetë thash, që atërin e mi pa ujtë. O si e përbaloni? Me kafsh, me të kursyër ujin, atë që i lajmë kokën e kursem, pasaj të lajmë e të qmendo, se nga të jam bajmë. Presëm të shtunë të bjena një domate kalpësina balqi, e me mblejmë domate në balqë, kur së prodhonë në shpinë të në fshatën mos prodhoç, ko që rrimë dhe këtu. Së kërkojmë as punë, as zanatë. Do jetojmë ajtë të unë citone, vetëm ujtë pishëm një gjaden dy që të bëhet si, se tjesht një kilometr nga asfalt një rrua qëndrore. E të mos ketë gjaden tërë gropa si që pat lartë, për shturp, kur gjaden kanë shkuar në përmale. Si fituese në fazën e parë, shkolla nëndjeqare Koto Hoxhi do të përfajsoj Gjirokastrën në konkurimin rajonal të konkursit Gjuhajon sa e mirë. Të rinjt kanë punuar fort që të kthehen nga kjo përballje si fitues. Shkolla nëndvjeçare Koto Hoxhi është në përgatitjet e fundit për përballjen në rang rajonal në kuadër të projektit Gjuha Jon sa e mirë. Të rinjt janë duke projektuar versionin miniatur të një biblioteke e cila në fondin e vet do të ketë vetëm libra të autorëve shqiptar. Kanë zgjedhur këtë ide pasi kanë vërejtur se bashkëmoshatarët e tyre nuk preferojnë të lexojnë veprat shqip. Në qoftë se ata do të jenë në katërshen e fituesve të këtij konkursi, është UNICEF që idenë e tyre do t'a kthejnë në produkt. Ne kemi nxjerr në para një problematikë që prek nxënësit e shkollës sonë, që është mos leximi autorëve i librave të autorëve shqiptar. Për këtë arsye kemi vendosur që të ndërtojmë një bibliotekë në shkollën tonë. Kemi projektuar versionin në miniaturë të bibliotekës, e cila më pas do të zhvillohet nga UNICEF-i, në qoftë se ne jemi shkolla fituese në konkursin që do të zhvillohet në Tiranë. Kemi bërë pemën e problemit, ku paraqitet problemi në trungun e pemës, rënjët që tregojnë shkaqet dhe degët që përfaqësojnë pasoja. Maketi është pjesë e konkursit që do të prezantohet përpara jurisë ditën e mërkurë në projektin e gjuhës në Tiranë. Në maket kemi paraqitur bibliotekën me librat, me tavolinat dhe më pas do të vendosen dhe karrige dhe disa detaje të vogla që do ta plotësojnë gjithë idenë tonë. Kjo është ideja dhe mendojmë se do të realizohet në mënyrë më të mirë.
Sigurisht që për 6 nxënësit që do të përfaqësojnë Gjirokastrën, kjo periudhë ka qenë mjaft e ngjeshur pasi u zhdashur të punojnë fort për një paraqitje dinjitoze. Normal që ka qenë punë shumë intensive, kemi punuar pas orëve mësimore, gjithashtu edhe në pasdite në grupet online dhe nuk ka qenë lehtë sepse secili kishte ato oraret e tyre për të përshtatur. Dhe normal që ka qenë, e thash dhe më parë, një punë shumë e fortë për të bërë, sepse nuk është diçka e lehtë që të përfaqësosh qytetin tënd në një nivel më të lartë. Ne kemi qëndruar ne të pargjumë për të punuar, sidomos eset, poezitë që kemi krijuar vetë janë goxha të bukura, edhe me të vërtetë shpresojmë që ta fitojmë të konkurs sepse kemi punuar shumë fort për të, edhe vetë puna jonë tregon që jemi mjaft të denja për këtë konkurs. Sipas shortit të hedhur, zyra vendore arsimore Gjirokastër Libohov do të përballet me zyrën vendore arsimore Finiq Dropull ditën e mërkurë. Përmeti po kthehet në destinacion të fundjavës nga turistë vendas dhe të huaj. Përfaqësues të sektorit të turizmit në bashki thonë se fluks vizitorësh ka patur edhe në zonat rurale dhe parqet natyrorë. Qyteti i Përmetit edhe gjatë këtij sezoni ka qenë një prej destinacioneve të preferuara për t'u vizituar si nga turistët vendas, edhe nga ata të huaj. Përfaqësues të sektorit të turizmit të bashkisë së këtij qyteti thonë se një fluks të lartë këtë sezon dimëror e kanë zënë vizitorët vendas. Sipas tyre, ky qytet dhe rrethinat e tij vijojnë të vizitohen për atraksione turistike që ofrojnë edhe mikpritjen. Viti që lan pas ishte një vit i suksesshëm turistik, ishte një dyfishim i vitit parë të ardhës, para ardhës i numrit të turisteve. Edhe kjo periudhë që i bie 2 muajsh i parë i vitit 2023 është një sukses i vërtet. Kjo vërehet edhe nga numri i fluksit të turistëve që është gjithmonë edhe në rritje, pasi Përmeti tashmë është konsoliduar si një atraksion turistik. Po sigurisht që Përmeti i ofron të gjitha përveç detit, siç është edhe shprehja dhe motoa jon, po e them kështu. E bukura në Përmet është sepse siç e dim të gjithë, nuk është vetëm një lloj turizmi që mund të praktikohet, kemi turizmin e kulturës, turizmin e aventurës, turizmin e gastronomisë, turizmin natyror, po më së shumti preferohen ujrat termale, banjat e bënjes, e cila shfrytëzohet edhe për banjo në këtë periudhë, çka e bën edhe unike në Shqipëri, por edhe jo vetë, sepse është vërtet e rrallë që në një periudhë ku temperatura siç di kanë qenë mjaft të ulta, të frekuentohet në masë nga turistët. Në këtë periudhë më së shumti kryesojnë turistët vendas, por pa haruar këtu dhe turistët e huaj sigurisht. Kjo vërehet nga numri që ne mbajmë statistikat tona, por edhe nga fluksin e atraksione turistike, ku ne bëjmë regjistrimin e turistave për të patur dhe të dhëna statistikore të sakta. Përmeti dhe Këlcyra u vizituan gjatë vitit të kaluar nga rreth 80,000 turistë, të cilët rritën kohë qëndrimin e tyre me të paktën një ditë në raport me vitet e kaluara. Luftëtari nuk ka mundur të siguroj një fitore në përballjen me Elbasanin. Me këtu humbje, a i zbret në vendin e 5 të tabelës me 22 pik. Ndërkohë të dielën do të udhëtoj drejt Maliqit për një rezultat pozitiv. Trajneri i luftëtarit Arben Çoni nuk ka ngelur i kënaqur nga paraqitja e skuadrës së tij në takimin e dieshëm me Elbasanin. Edhe pse fillimi i lojës ishte tepër i mirë për skuadrën e bluzinjve, të cilët rrezikuan 3 herë me anë të Tunit, Glauberit dhe Mërkurit, ata u zhgënjyen sërish duke humbur 0-3. Trajneri Çoni shpreh se ata nuk do të dorëzohen, por do të vazhdojnë përpara me objektivat e tyre të lojës për të qenë përsëri në majën e klasifikimit. Nuk them se s'provuam lojë, ne provuam lojë, sidomos minutat e para ne patëm raste, nuk i shfrytëzuam. Kuptoj që ekipi Elbasanit me ambicie, arriti që raste që i patëm, një rast në pjesën e parë. Megjithatë, unë nuk mund të ankohem shumë nga faktorët e tjerë, që edhe ato janë pjesë e lojës që ne na ndikuan, duke pasur edhe këta çuna që janë të rinj, 19-20 vjeç. Kjo nuk do të thotë që ne duhet të rriqemi, të vazhdojmë të lozim futboll. Megjithatë, unë them se ne do vazhdojmë përpara, ne jemi brenda objektivave tona, ne kërkojmë 500 e parë dhe duke filluar që nga ndeshja e radhës, ne do vazhdojmë të reagojmë, sepse do reagojmë pozitivisht. Loja nuk që e keqe sot, që një lojë e bukur e ekipit tim, pavarësisht se u shënuan dhe 3 gola, që nuk janë pak, do thua është i po, me gjitha të futbolit kjo është. Këtu duhet të punojmë fort nga ana morale, ne bjemi nga ana psikologike,
ndoshta këto ekipet që janë mbi neve na kanë mundur edhe nga kjo pjesë nga ana psikologjike. Ne si objektiv kemi pasur 500 e parë. Ndërkohë, trajneri i Elbasanit shpreh se pavarësisht se ekipi i tij ishte në një transfer të vështirë, duke patur përballë një ekip të organizuar si luftëtari, arritën të fitonin duke zhvilluar një lojë të mirë dhe duke shënuar golin e parë që në minutën e 41. Ekipi të Elbasanit kjo fitore i ka shtuar besimin për vazhdimsin. Ne dinim që ishte një transfer të vështirë për skuadrën e Elbasanit, pasi dihet që luftëtari ka një skuadër të mirë dhe shumë të organizuar. Por ishim përgatitur gjithë javës për këtë ndeshje dhe besoj se edhe me eksperiencën që kemi militarët tanë, arritëm ta zhbllokonin që pjesën e parë dhe pas zhbllokimit të ndeshjes, çdo gjë u bë më lehtë për ekipin tonë. Të sigurt nuk jemi, por jemi në garë, jemi me pikë barabarta me skuadrën e përgatitjes, të cilën e presim javës tjetër në qytetin e Elbasanit. Është një finale tjetër për ne, pas saj të transferës në Gjirokastër. Urojmë dhe shpresojmë që ta fitojmë atë ndeshje, po gjithsesi duhet përgatitur mirë gjatë javës, pasi kjo është ndeshja që mund të vendosë edhe sezonin për ne. Për fallet, për autet, për korrin gjithmonë do ketë kontestime, kurse është hera parë kjo gjë. Megjithatë unë mendoj që nuk përse pati ndikim arbitrit tek golat, pasi golat të tre ishin golat të rregullt dhe nuk besoj se pati pas kundërshtim nga kundërshtarët. AF Luftëtari renditet në vendin e 5 me 22 pikë, ndërkohë që gjatë kësaj jave, Bluzinj do të vazhdojnë përgatitjen për ndeshjen e radhës me Maliqin. Këtu kemi përfunduar të nderuar shikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë ditar informativ në RTS Gjirokastra. Ndahemi bashkë në Rutakofshin.